Jo, përshëndetje shipe dhe mirë se erdhe tani video re për gaming. Mirë se erdhe shipe tani loj e re, apo pjesa e dytë e lojës Poetrix Snap. Për ju që e keni po, dhe me thënë atë pjesën që e kom lojt Poetrix Snap, nishi ka qenë që kom shkoj daj shtëpia që ka qenë të shtëpia Petrikit në fakt. Se kuve të fundë shipe shumë në karo me lojt lojat SpongeBobit, nështë adhe ju po thëni, oh my god, ta u lojnë ti ma shumë se tre loja i ka lojt SpongeBobit, vetëm gotin që të muja, den. S'po foli për epizoda, se epizoda ka ma shumë, den. Mirë po, që ka me bo shipe, qështu ka nërë këta lojat e reja, ta shkëm që me bo, mirë po, e po është që është pak horror edhe kjetë, dhe me thënë nërma, qështë ka qenë aja e por, a qështë që thonë që kom shku të shtëpia e Petrikit edhe Petriki, ja kum po pak shpinë, se qështë e ka, pastaj të një dhëmë tjetër e kum po që është që ka pos, e ka në zonë peng, dhe me thonë në SpongeBobin, edhe Mr. Krabsin ka dosh me mytë, pas taj në funun e ku mytë Petrikin, edhe në mirë po, pare se mu kry pjesa e por, shqipe ka funi, e kanë qitë lajme që Petriki, ka ik pja ty, une e ku më vro, a mu aj alo gjall i shkon, dhe me thonë, për që aton për lidhët ke pjesa 2, kinë se kjo është alo gjall, Petriki, kjo që shqipe mirë sa edhe të po që Snap 2, oh my god, sa më ka tutë. Oh, under the sea, under the sea. Everything you did and say to me indicates that you will be in prison for 20 years, and I want to take you to prison myself. No. Here you get in the car. What the fuck? Respect. Pse kjo sendi ashtu e nik policin me myt? Ku e ka gjujt policin? Okej. Come on, I live here. Vesh pak, anë Boston kena i në Shalqina? Spital. Ha, pet... Ooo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 
thonë që ka qenë spital. Tak, oh, ok, tash janë isi loja. Dhe me thonë shipe që shë pat Petriki u konë spital që e kumë vrohën, e kumë plagos, kinëse. Edhe ko ka gjallë, edhe e murë kjerën edhe ku, nuk e di kontorë, mësotorë këtu të na. Ok, dhe me thonë unë e kokëm në shalqin në bëstana, që kje ko ka shtëpia e sendit. Sendi unë e di që ti e ki shtëpi në ryshe, ti e ki si një farë glas, si një farë gjome e kije. Pse tash në shalqin kënjë, qërë ne pëshka qenin këtu? What? Oh, që anë kësën këto? Oh! What? Ok, Mirë, me shko me full me sendin. I thash falem deri që pëm një mani, i thash kësaj. S'ka gjon, po thot. Adi shkem t'i shikojmë lajmet. Hehe, që ishim këgjur, ka dhe kja si Petriki e frikshme. Ok. A ban me dit, pse adhe ti adhe Petriki që shto për më këgjurni? Ok, vesh pak. Që tu smuj me një, ok. Ta këgjurim e televizor. Patrick has escaped from the hospital, stole a car, and is heading towards human sandwiches. No, Patrick, please, no, bro, bro, bro. Okej, e po më shqipe lajmët që përkallëzën për Petrikin që ka dollë pi spitalet që na e dimkin se ka vdik Petriki. E tash na pofriguë nëse Petriki alo gjallë, do më thonaj në bytës u konë. Qa në këta... Ho ho mërë burë, qa mërë sa frikën... Oh my god, qa në këta dhomë... Më falë një shqipe që shumë zonë ka posë, më falë, okej. Nuk janë lajme të mira, po thëtë këtu. Adin shkaku që Petriki është gjallë, alo. Adhe hajnë adhe njësë, shkojnë apo thëtë Plankton, është si qytetë. Oke, qka me ongër? Take the pizza from the fridge. Mi morë pizzat pi frizit.
A bën me dit, a jam unë e misafira jeti. Unë e jam misafir, ti jenë shpitone. A bënin, o e kitër, edhe ullu mirë në karaj, që ku ka ikutu në tavolin. Që ku ka ikutu në tavolin, e oje. Okej. Okay. Oh, I want some real pizza. A bën një mango me morë në vend pizzave dhe një shalqin. Okej, okay, te merë pizzat. E alë, ta hojna bashk. Sa e lezishme. What the? Delicious food. Vesh pak, ja bona what the, se shumë shpejt e ka ungrë kja pizza, nas një cup s'ma kalon mu. You need to sleep. Duesh me flenjt ti, po thot. A bën me dit, pse kam une, sikur, adin, sikur t'kurdiset me pos, shka me bon. A keni posh i pata prinder që ja bëjn fmive, adin, ja bëjn krejt me plonë që ako me bo. Për shemol, nora 8 i lonë dhomët, nora 9 i këshyrë pak cërtana, pas taj bjen me flejta, adin, prinder që kujdese për fmin. E kja mu është të majtë, sikur une fmija i soj mu konë, po më kalëzën kja që ka me bo mu, flenj, po thot. Jo, s'po du me fjetë, që që fa shtrota? Qysh ma e shtroti për jashtë. Oh my god, po këto gjithë dësene po s'ka për jashtë kjo. Për shka qenin për jashtë, pëmën për jashtë. Oh my god, okej. Okay. A më për nëshqe po më pëlqen që kjo veni, ha? Qa onë që kjo sen ve? Qa onë kjo krye këtsmër? Own head regional manager, okej. Okay. Shka t'ja fu... A, që kjo... Okej, okay. T'ja fu s'gjumë, pra? Ku që shp... What? No! Ondër jem t'u po! Jem t'u po ondër e shqip... Jem t'u po ondër e shqipe... A bën me dit pse... Oh! Fuck! Oh my god, Petrik e nonën... Tako e shë... Më falë një shqipa më po duhet. Qa u bumër kjoj Petrik e sa i keq? I miru kon kjoj qen? Let's go to Blankton. A po shkojnë anë Blankton, okej. Okay. Let's go. Ha, bishtin ta hongësha. Ku e burë sa... Petrik e shumë i keq u bumër burë, su kon kjoj qështu? Valla su kon Petrik e qështu, shumë u qarë të burë. Edhe plus, ondër e kon po shqipe që aty, mos me nene që për një me u kona ja, ondër u kona, amo... Ondër shumë anë këthi keq. Ku marrë të qëmë bëke, shqipe? Salam aleikum. Really, come on, Slam. What do you want from me? Vetëm pa, amo... Oh, come on! Amo dhe kam tha salam aleikum? Amo në shqipe me këthi video një në që se dëni, edhe keni një që shë nga ka thonë kjo salam, salam aleikum nga ka thonë. What will you give me for that? Okay. I agree. Oh, dangerous children. Shut up, hang! Well, though, and if you die, I will do nothing for you. Okay. Well, I'm with you. Hey, you up to Ford. Okay, unë shipe më falni se kum gatru. Kjo vajza që më thoi kjo mu, apo shkojnë atë Blanktoni. Unë kom menu son qytet, amo në realitet, Blanktoni ko ka Planton. Dhe me thonë që kuj gjelë për ti. Quat Plankton. Mirë, po këtu në luja ka ndryshu emrin shqipe për mos me atin firma, për mos me marët copyright, se nuk është, nuk bën me imitu atin, se nuk është i veti. A mos se dita, më falin shqipe, Plankton është ky, Plankton, me bë, atin, okej. Okay. Na ka thyrë kënë shpi shqipe neve për me bën të shkam duket, e po më thot mu shkën kuzhin merë buk, po thot. Vesh pak, në kuzhin me marë buk, ku e ki bukon? Ha, që ku pas ka buk? Pishqi, edhe gafurë, edhe kyfar, aj që është, që është është bajnë det, oke, ta marrë thi... Oh, what the fuck! Qa ka më burë? Oke, okay, nuk e di që apo për tet, ashtu si thëj kyfar... Oh, që apo sa këtu më frisë kjo? Ispo mu i mi vrej sajnë që ta gjelë për tatë. Oke, okay, ta marrë shqipe pra pjatën edhe shkaj ta qaj aty.
edhe t'hajna bashk. Je baf. Since I was little, others bullied me and beat me. I had no friends and I lived alone. Oh, Plankton, I am so sorry for you. Thank you, Sandy. Sorry, Plankton. This is not your business. Okay, ky Planktoni po kallëzon shipe se gjithmonë ka pas shef me bon shok, a mos ka pas shok njët atin. E po më thot mu me shku në toilet. Oh, shikone qajnë të këshyrë 1985, shonë kjo sen mërë? Êshtë pak, mos më duhet qonë video reale që kjo. Oh my god, shikone që po fshijet mas pe mas që aty. A që si po këshyrë ishte, a? Mas këshyrë se tutash. Mas këshyrë Sandy, mas e nga Planktonin, se kjo Planktoni nuk është mirë. Shikone sa i madhë këtu, a? Kështu në realitet është sikur shumë i vogël është. Me shku me fjet. Ajo, në falin në toilet shqipe, qëtë. Qo mërë kjo toilet me kësi perde. Po kjetë. Oh, Petriki! No, Petriki! Petriki ka i këtu mrejnë, ooooooh. Oh, qaj ka bon, që mërë kastravec e po s'ka bon pla. Oh, how are you, Octopus? Wonderful. I'm with Sandy. I want $1,000,000 or Sandy is dead. You have 40 day hours. Say hello to your mother. Bye bye, Octopus. Okej, Petriki shqipe më ka thirë në telefon, tha unë e tha ta ku më nëzonë këtë sendin. E po tha në qëse dënë me ta lëshu, po tha të pidu 1,000,000 euro. A bënë me morë thikën? Pse s'po bënë me morë thikën? Okej, me dalë për jashtë ta shqipe. A bënë me ikë që telefon pidu rës. Go talk to Gigafish. Shka fal po thot me Gigafishin. Ku shomër ky? Më shpak, shako mër ky qonë të mnjek. O bur, që më që shë këthej ka ftyrën. Shka ki mër bur që për mnjek. O buz mal. O buz lelek. Okej, nuk e di që akove shala së mnjek për mas. Qka ki mër, okej. Pa më thot që i për shka fal po thot me pishkun Gigafish. Dhe me thot që ky besa jo është Gigafish. Ua, qëfar peshk i madhë, por ku ka kjoj? Peshk? Qëtësau, okej? Se unë aty nuk t'ha. Në vend tonin e ha një pleskavica, adin kaja ku shke me ongër i thëm, jo peshk, okej? Pleskavica t'i ha. Nuk i ha peshkut, se prejtaj mja hej kata hollet. I am the new from Squidward. Go now! Okej? Take the money from Octopus Warthouse. Shka meri po thot parët të shtëpia e Octopusit. Octopus shqipe është Octopodi. Besoj mëse ka fjallën për Squidwardin shqipe. Se mdo këtë që unë mës jem Squidwardi. E vesh pak, Squidwardi mdo këtë vesh pak. A mës duhet me im rejnë a mës pari? Jo, me shku mi marë parët po thote Octopus Warthouse, vesh pak. Octopus Warthouse, ku mundet me pas a shtëpin mërë? A ju në di ku e ka shpin, a i shpin shqipe e ka që tu mdo këtë. A bën me di që atë të mnjek, bë që kjo... Oke, qka i shqipe pra t'ja marrë parët e Octopus Ward, e shtëpia e ati? Oke, më rrinjëm. Dhe me thonë që kjo shqipe në shtëpia e Sponge Popet. Ha, ku shonë kjo këto? Ku shonë mërë kjo plakë këto? Që ku mi paskallon parët? Wow, qëfar fëtyrë pas, ka burë, ku shumë mërë kjoj? Okej, t'ja marë parët, edhe shke t'ja qaj, a bën me kjarë me shku? Please, I want money! Take! Thank you! Thank you, hehehe! No, wait! No! No! Majmuni keqë! Ko me t'vro! Majmuni! Bemi këto parët! Ko me t'a kojt në nën ku të t'nzo majmuni vogël! A për që ato jetu mnjekti për mas, mu me me vjetë parët ta! Qeni keqë! Oh, sa shpeti jem të vërapu, shikone mërë qëfa, sa...
Pasha zotin, shikon e sa shpejt jam tu vrapu e shipe. A, qe ku ku ka praptu, ha ha. A, no, në takojsha. A, pështet qysh praptu esh. A, pështet qysh në zen e kitësha. A, pështet, bemi parat. Shkajt ja jap shipe këti gigafishit. E ky pastaj nashta në alon borgjin e Petrikit. Se që ky shipe mosa është bodyguard i Petrikit. Oh my god, kung fu makaros, shkel n'gojes! Wake up if you want Sani. No, you have to listen to me. Because if you don't, this guy in the room with you is going to make you a meal for dinner. Well, go into the room called Patrick's room. Okej, okay, po më thot që i pe Petriki në qofë se nuk bën, qka të tham une, po thot që ky njëri ko me të bon preskavis, po thot, ko me të prej me thot, që ky i vogli. Që ke i vogli më bënë më pleskavica, a din me t'ja rosh që plok gojës këti, që qëfar bu si vishle, si salqiche. Jo, sa i gara pupaj. A u lodhe qa bone, a ki nga i thik me vete? S'duhet thika, okej, okay? Mësëm këshur kështu. Më thash i peshkëte dhoma i Petrikit. Oh! Vishpak, among the marine creatures, scientists classified one of them as the most intelligent, so what is his name? Oh, po duka me kry gjëgjëz! Among the marine... këtu është Petriki, këtu është Gafurja, këtu është Delfini. Among the marine creatures, scientists classified one of them as the most intelligent. Cili është po thot krijesa ma inteligente, po thot Nui. Okej, okay, pse shipe se nashta duhet me thon për Petrikin që është më i mençë, ma din kinse mja borrafsh. Nëse nuk është e vërtet komë ma fut çuplok që ky. Mos bacit. Okej, okay, mos bacit. Petriki është më i mençë. Oh, pështova. Pa shar rop pështova. Ha. I think you will not know the solution. What is the what is the rain of the slowest animal? Po thot kush është cila kofsh është më e kadalshmja në botë? Kërmili apo bërgjeli, thënë disa. Këtu të më thonë është une, këtu është sloth. Sloth që i pëjën do kofë shqetë si në kadal. Okej, okay, ma i kadal shëtë mundët më konë kërmili. Amo, ma zë po më thotë këtu une. Besaj shqipe se nuk duhet me shtypë kërmili, se këtë këta janë dë më thonë pytjet e provokuse. Shqy që shqipe po thonë une. O, zëtë, mej, që se po ma futë i shëplak. Okej, okay, mirë jam. Shtova. Who is the strongest? Kush është maj furti? O është maj furti... Petriki. Kanë përdan me mytë, po thotë. This is the third and last question. You have 60 to solve the question. Hurry up, Sigur. Vetëm pak, që aty në fund më tha, kanë përdan me mytë, po thotë. Vetin, ascendin. Kër e preka vetin, u kry loja të me thonë keq e pos nabon. Oh my god, vetë edhe njerë, vishpa kush është, okej. Petriki. Kush është maj vogli është une? Kush është maj forti është që kjume mu? A e ta bëjt që ton? Oh! Oh my god, what the fuck. Okej, okay, Petriki. Maj ka dosh mja mëne. Maj forti është Petriki. Kanë për dalë me mytë kejtë. Kejtë për dalë me mytë. Aaaa, shkaj Petriki, kejtë i ku mytë shipe. Kill everyone e ku mbo. Kejtë për dalë me mytë. Shkaj Krusty Krab, u djek. Edhe u kry loja. Oke. Oke, muj me thonë shipe se ka qenë një loj. Nuk muj me thonë, adin... Ta shës muj me thonë shqipe pak kuptim se vetë për nari kësoj lojë se ka bo këtë lojën që është pak komedi. Adin nuk është e lidhë me story, për shumë me thonë që fundi lojë se ka një story. Adin thjesht është lojë komedi, horror, do të nëreju me kuptu. Qështë nuk ka qenë edhe nishë, i këshu që shqipe ka qenë e frikshme në disa roste, pa shazutën mirë, po si të qofte e kena kalu. Kalzani shqipe ju mu qështë ju ka do kësi lojë horror, adin mazi kena lojt edhe nishin. Për mu ka qenë e mirë, pse jo adin me provu. Kështu që më sarën shqipe me mytë, me like, me koment. Më sarën që është me modhe me bon subscribe. David të në rrasë, i rujt zotë, i lashë pasur i falem të ishën dhe gjithmonët e një. Mirë pafshëm, dëshimi shumë shpejt në video të rrasë që vinë. Mirë pafshëm.